pa dyshim se në mardhën vjetë ndër komtare, aktorët përdorin strategjit të ndryshme në përpjekje për të ofruar pikën e arritjes marveshjes përfundimtare pranë qëllimin të tyre, ndonë është detyre liderve të skicojnë vijat e kuqe për gjatë procesit, por është e qudishme që këto të fundit janë marrë parasysh nga bashkimi e Europian në lidhje me asociacionin e komunave me shumit serbe. Kushtu thon njohësit e qështjeve politike të kësa komentojnë, deklaratën e emisarit special të bashkimit e Europian për dialogun Kosovë-Sërbi, Miroslav Lajçak, në lidhje me propozimin modern e Europian për statutin e asociacionit komunave me shumit serbe, i cili si pasi, përveç se është në përputhje me standartet më të mira e Europiane, nuk i kalon as asvijet e kuqet palve, të kësa pjëtjet dhe shqecimet beden të hapura dhe priten të adresojnë të ardmen. Eksperti politikës i ashtë me të bashkimit e Europian nga kshili politikave të demokratizimit në Buxell, Tobi Vogel, thotë se në rath të parë deklerate e lajqakut për vijat e kuqe është një përpjekje dukshme për të fsheur dështimin e plot të procesit të dialogut, i cili si pas ti kohë fundit është shkëthyër një një mjetë për menagjimin e krizave dhe nuk ka prodhuar në i marveshje kuptim plot, edhe pse ka nisur para një dekade. Pavarësisht se liderët e bashkimit e Europian kanë mirë pritur ga dishmërin e kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit Serba Aleksandr Vucic për zbatimin e marveshjes bazë, ajo në Bruxelles e 27 shkurtit dhe aneksit të implementimit në orë më 18 mars, Palët nuk kanë arritur dakordans për formalitetet, ose qërisht për draf statutin e asociacionit komunave me shumit serbe. Pa dyshim që palët deklarojnë vijat e tyre të kuqe dhe është e qartë se cilat janë ato. Kurti nuk dëshiron të kryoj një asociacion të komunave me shumit serbe me kompetenca të pa qarta, kurse Vucic nuk dëshiron të bëjë asgjës si konsesion për Prishtinën, disa javë para asgjëdhjeve në Sërbi. Mendoj se të dy palët tani në thelbë poluajnë me konë, Theksoj Vogel, drejtori i Institutit për Politika Sociale Musine Kokalari në Prishtinë, Visari Meri, thot se për i të thellimit të mungesës së transparencës, shumë e çuditshme është përpjekja e eurokratëve për të fshirë vijat e kuqe të palëve, kur kërkohet nga marrëveshja dy gjëra kundërshtuese me njëra tjetrën. Lajçaku nuk ka shpjeguar më gjatë, prandaj vështirë të kuptohet më shumë, shtojnë të tjerë ai Meri. Procesi i dialogut midis Kosovës dhe Serbisë ka kaluar në për disa valë, duke ndruar drejtim si përgjigje ndaj krizave të reja. Pas po përfshirjes direkte e liderëve të shtetave kryesore të BE-s dhe ftesa e kryeministit të Kosovës dhe presidentit të Serbisë në samitin e Këshillit Evropian në Bruksel, nuk ka arritur të përmbush pritshmëritë për një marrëveshje kompromisi të negociuar me pajtim të qartë dhe të shprehur me nënshkrim. U ndyshoi se pengesa specifike në raundin e 4 ishte afati zbatimi Insistimi i Kurtit që të arrihet në rezultate më herët se sa parashikoi me draftin e mëparshëm dhe refuzimi i Vučić, thot Vogel, ndërsa shprehet skeptik për sa i përket progres planit funksional në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Politikanja serbe Rada Trajkoviç e tha se bashkimi e Europian po kërkon nga presidenti Aleksandr Vucic njojen de facto të pavarsis Kosovës, sepse si shta ajo e ka premtuar duke pranuar manveshjet e Bruxellit dhe Ohorit. Mund të pritet që pas zgjedhjeve Vucic të përmbush të gjitha obligimet që ka pranuar në Bruxell dhe Ohor, të cila qoj në njojen faktiket pavarsis Kosovës. Si pas që unë kam informacion, a i do të shpalë më një mëndjet në në konferencën dërkomtare të paches në Paris, se një pasaportat dhe dokumentat e tjera të Republikës Kosovës, tha Trajkoviç. Ajo theksoj gjithashtu se kryetarja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, ka sil në Beograde dhe një shkop dhe një karot, dhe se i ka kërkuar vëqicit të përmush gjithshka që ka pranuar në periudën e kaluar. Bashkimi Europian nuk po i kërkon Vučićit asgjë që ai nuk e ka premtuar. Ai më sa duket ka premtuar se do të pranojë de facto pavarësinë e Kosovës dhe Albin Kurti ka pranuar të filloj procesin e formimit të asociacionit komunave me shumit serve, potencoj politikanja serbe, e pjëtur se cila do t'jen pasojat për serbet në veri, nëse Beogradit de facto një pavarsin e Kosovës, Trajkoviç tha se lista serbe dhe autoritetet në Beograd ja kanë lënë në dorë Prishtinës fatin e serbve shumë komu parë. Nuk e di në thelb qëfar tjetër mund t'jabë vuqit Prishtinës, që nuk e ka dorëzuar tashma. Nuk e di se qëfar kam betur nga të drejta tona në Kosovë, të cilat në thelb varen nga shteti Sërbisë. Në momentin kur pranoj pushtetin legislativ, gjyqësor dhe ekzekutiv të Kosovës, Vucic i adorzoj Sërbët Prishtinës. Duhet mbajtën menë se lista Sërbe në kuvendin e Kosovës ka votuar ligjin si pas të cilit të gjitha pasurit e shtetit Sërb janë bërë prone Kosovës. Ka theksuar Trajkovic, duke shtuar se për momentin Sërbia ka kompetenca vetëm në shëndetsi dhe arsim. Në një konferencë të shkurtër me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka patur shumë lëvdata dhe as pak kritika për qeverinë e Serbisë dhe shtetin serb, për të cilin tha se është një nga vendet më të avancuara në rrugën e europiane. Ajo shtoi se ne duam që Serbia të bashkohet Unionit dhe se oferta është e bazuar në besim, është premtim për paqe dhe prosperitet dhe është një shansi veçant. Ajo u kumtoi serbëve se ishte e bindur se ata do ta kapnin këtë moment dhe theksoi se Bashkimi Evropian do që Serbia të bëjë hapin e radhës, përfshir politikën e jashtme, sepse duam të mbështetemi si shtajo te Serbia si shtet aleat. Kur e puna të ndryshuar para ushtarake e trupave terroriste nga Serbia në Banjsk në veri të Kosovës, vonë ndaj ngjarjes së 24 shtatorit, hezitoi të quante terroriste, duke thënë se ai ishte një sulm i dhunshëm. Ajo nuk e kritikoi serbin për mënyrën se si e ka trajtuar këtë rast dhe as nuk provoi të bëjë ndërlidhje mes shtetit serb dhe paramilitarëve që me armë të ushtrisë serbe provonin të vendosin kontroll në veriun e Kosovës. Presidenti e Komisionit e Europian tha se sulmi i dhunë i 24 shtatorit është krejtësisht i papranueshëm dhe gjithashtu kërkoj që sulmuesit të silën para drejtsis. Në fund të fjalimit të saj, vonderlajën doli të nevoja normalizimi të raporteve mes Kosovës dhe Sërbis dhe pohoj se është e rëndësishme që Sërbia duhet të pranoj statusin e asociacionit komunave me shumit sërbe, kurse Kosova duhet ta themeloj këtë asociacion. Ajo gjithashtu shtoj se dhe Serbia duhet filloj me implementimin e marveshjeve taritura, pasi si pasaj, kjo është rruga e vetë me përpara, është rruga me e mirë për të ndërtuar të ardhmen ku Serbia është pjesë e bashkimit e Europian. Në fund të konferences, fizikanës Gjermane të në transformuar në diplomate, ju kërkua një sjarim shtes për atë se qfar nënkupton kur thot se Serbia duhet filloj me zbatimin e marveshjeve. Duhet të zbatojt aneksi ohrit, tha jo, me një elaborim që vazhdoj duke konstatuar se dokumentat e Kosovës të njën nga Serbia dhe kjo shkon bashk me themelimin e asociacionit, që si pasaj do të shtroj rrugën për normalizimin e raporteve. Në fjalit e fundit të saj, vonderlajen për sëriti se kjo është një parakushtit domozdoshëm për shtegun drejt e Europës.